Kjo është rruga që lidh Danimarkën me Suedin, gjithsisht nga kryeqendra daneze Kopenhaga, deri në Suedi nuk ka më shumë se gjysë orë udhëtim me veturë. Qyteti i Malmës në Suedi, qyteti më i afërt i Kopenhagës, është për ndryshe edhe qyteti i dytë për nga madhësia në Suedi. Në Suedi jetojnë rreth 60,000 shqiptarë të cilët llogariten si të mirë integruar nga shteti suedez. Shqiptarët kontribuojnë në shumë fusha në këtë shtet duke mos lënë anësh edhe sportin. Ne u nisëm nga Kopenhaga për në Malmo që të vizitojmë një trenjer futbolli që kontribuon në FC Rosengård, klub futbolistik që njihet si klubi i par i futbolit i sportistit, futbolistit të madhë suedez Zlatan Ibrahimović. Ky trenjer, për post që ushtron shumë të rinj, ai çdoherë edhe sjell lojtar të shquar shqiptar për të inkuadruar në futbolin suedez. Përshëndetje teleshikues të nderuar, mirë se erdhët në programet e radio-televizionit Zëri i Kosovës që transmetohen nga Danimarka. Për momentin gjendemi në Malmo, të Suedisë dhe këtu takojmë një personalitet jashtëzakonisht interesant kur është në pyetje sporti shqiptar. Ai është nga Tetova, emri i tij është Gajur Sadiku dhe ka një karrierë jashtëzakonisht të pasur në fushën e futbollit. Zoti Sadiku, fillimisht mirë se erdhët në programet e televizionit Zëri i Kosovës. Faleminderit, gjithashtu ju dëshiroj mirë se ardhi edhe juve, edhe keni bërë bashmirë që keni ardhur deri këtu në Malmë, që ta shihni se ku gjendën shqiptarët në çdo vend nëpër Evropë. Siç edhe Ceka, ju keni një karrierë jashtëzakonisht të pasur, keni qenë lojtar i shkëlqyeshëm në futboll në klubin futbollistik Tetex të Tetovës, pastaj në klubin futbollistik Vardar të Shkupit. Përsëri jeni kthyer në Tetovë në klubin futbollistik Shkëndija, keni qenë po ashtu edhe njëri i cili ka patur një emër të madh në përfaqësuesin kombëtar të Maqedonisë dhe tani më në fund jeni këtu në Suedi. Për Suedin do të flasim pak më vonë, mirë po fillimisht na tregoni pak për vitet tuaja të karrierës tuaj në Tetex, në Vardar dhe në Shkëndi. Sipas që e dim krejt edhe ju që e dini, me angazhimin tim sportiv, mendoj se jam një knatësi që kam arrit deri në këtë moment, dhe gjithmonë kam qenë ai njeri që kam thonë me vetë vetës i kam thonë se me punë mrihet çdo gjë. Karriera ime si futbolist në ish Republikën e Maqedonisë ka qenë
fillimisht fillova në të teks, aty ku lujta edhe 8 vite me radhë, në ish Federatën Jugoslave në ligën e ditë, ku mirte pjesë OFK Beogradi, Radi Beogradit, me qenë se ka qenë një ligë shumë kualitative, që ka marrë pjesë edhe Liria e Prizrenit, po ashtu ka marrë pjesë edhe Vllaznimi i Gjakovës, po ashtu edhe ka qenë edhe Prishtina, pastaj dul në ligën e parë, ka pas ekipa shumë me renome dhe me kvalitet shumë të lartë ligën e ditë. Kurse pastaj, si mbas kvalitetit tim, më thirën në Shkup, ku që krejt e dim se në Shkup ka qenë shumë rëndë si shqiptar të marim qesë, mirë po, kur dulën gazetat e para, si Gajur Sadiku në nënshkrujti për Vardarin, bile krejt shqiptarët thanë se nuk do t'i arrijmë qëllimit, mirë po, me punë arrijet çdo gjë. Edhe 8 vite me radhë, bile 4 vite kam qenë kapiteni ekipit Vardarit, ku kam marrë 6 herë kam qenë shampion, edhe 4 herë kam marrë kupën e Maqedonisë. Kjo do me thonë që është një sukses shumë i shkëlqishëm. Edhe pas asaj u kthim në Shkëndi, ku e kisha për detyrë si shqiptar, si komp shqiptar, që të kthehem në Shkëndi edhe ta kthejm Shkëndijen aty ku e ka edhe vendin, edhe arritëm qëllimit, një atmosferë shumë briljante dhe shumë që s'harrohet kur që ka qenë një, edhe si nga aspekti i klubit, si nga aspekti i organizimit të klubit, edhe lojtarët kanë qenë shumë në nivel të lartë dhe arritëm qëllimit edhe e kthim Shkëndijen në ligën e parë, ku ka pas edhe atmosferi shumë jashtëzakonisht briljante. Më kujtohet këtë rast, bile ka qenë aq edhe emocional sa Juve ju ka detyruar që edhe Teçani, që sportistët radhë herë bëjnë këtë. Po, ajo ka qenë një emocion që po, jo vetvetio, po edhe sot kur e përmendi atë kohë edhe atë moment, edhe sot po më tërqithet trupi, edhe më kujtohen atë momente shumë të mira që atmosfera ka qenë mas shumë të thamë 15 deri 20 mijë publik ka qenë tetovarët kanë marrë pjesë aty. E ajo është sarot shumë lehtë ai moment. Dhe a do të tregoni pakës ajo përvoja që keni fituar nga ti themi nga ish Jugosllavia, më pastaj në ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë, sa ka ndikuar tek ju? Po, ka ndikuar shumë pse për shkak se prej karrierës time 35 vjeçare, prafërsisht 35 trenera me kualitativ, si kanë qenë Gjorgje Gerume, Ivi që Vishnjevace, që krete njojmë se kush kanë qenë ato, ka 1% që amarësh mendimin e ative është bol, edhe krete dim se shka ka qenë edhe kush ka qenë ish Jugoslavia, edhe mendoj se kom arrit edhe ja, ka marrë djeni shumë prej futbolit ish Jugoslavis, edhe mendoj se jam sot e kësaj dite atë tempo edhe atë disiplinën e ish Jugoslavis edhe suksesi është të arritë edhe këtu edhe ku jam. Është folur shumë herët se më afër që i ka ardhë futbolit brazilian, ka qenë futbolit nga ish Jugoslavia. Pajtoni ju me këta? Po, ashtu ka qenë edhe ashtu është sot e kësaj dite, edhe këtu në këtë vendin Suedis, po vlerësohet shumë futbolit edhe talentat e ish Jugoslavijës shumë vlerësohen edhe me të madhe po ndjeken atje në vendin tonë. Po, me që ka ana sportive sigurisht se ka shkuar mirë në futbolin atëhershëm, por politikisht sigurisht se nuk ishte ashtu në ish Jugoslavi dhe a ishte të shpartalua dhe më pastaj lindën shtetet të reja dhe ndërtoj ishte edhe ish Republika Jugoslavia e Maqedonisë. Ju keni qenë edhe përfaqësues i kombëtares në ish Republika Jugoslavia e Maqedonisë, gjithsesi ju edhe Artrim Shaqiri i logariteni si futbolistët shqiptarë që më së shumti kanë gëzuar privilegji dhe kanë patur respekt të veçantë. Po, ajo e vërtet është se politikisht ka qenë shumë rëndë, edhe dim krejt se politikisht ka qenë shumë rëndë, si kom shqiptarë të arrish qëllimit, mirë po kina tentu në mënirën tjetër sportive që të atregojmë vetën si ambasador të kombi shqiptar, edhe mendoj se jo se vetëm Gajur Sadiku,
edhe çdo kush i kush e mendon se të mri një karrierë të bujshme, duhet në këtë mënyrë, se çdo gjë me punë mrihet edhe kjo ka qenë ambasadori më i mirë edhe më pozitiv për mu, për vetveten edhe si krejt shqiptarit edhe jam i kënaqët si nga vetvetja edhe nga në gjithë shqiptaria si kam arrit këtë karrierë të bujshme. Dhe nga veçlia juve ju njohin si gjaloshi sportiv, si futbolisti, i cili ka qenë shumë i disiplinuar, njeriu i cili, derisa shokët e ti shkonin në për Korzo, ju keni vrapuar në për vendet të ndryshme të Tetovës, dhe kuptohet e keni arritur këtë, dhe sigurisht keni patur edhe ambicje që njëherë të vi koha që të bëni edhe një trenjer të paktën, apo asistent trenjeri. Po, vetëm e kom me vetë vetën mendimi, si mbas mendimi tim, ka qenë një gjë që shëtitja nuk mrin as gjë, po duhet çdo kund ku je, duhet ta vlerësojsh dhe ta ndjekish punën aty ku je. Për shembull, ai jeni në stërvitje, duhet ta ndjekish stërvitjen edhe ta vlerësojsh edhe ta konsiderojsh atë punë që është e vlefshme dhe mrihet në atë mënyrë, mrihet çdo gjë. Edhe gjithmonë kam qenë edhe do të jem edhe si sportist, si lojtar edhe si trener, se me punë mrihet çdo gjë, edhe disiplina tek unë është numër 1. Edhe mendoj se edhe si trener do të arrij qëllimit. Sigurisht. Sot jemi ne këtu në Malmo dhe në këtë fushë të futbollit këtu në këtë vend në Rozengort, dihet se hapat e parë në futbolli ka bërë edhe futbollisti më i mirë thuajse në të rruzullin tokësor, Zlatan Ibrahimović. Ju jeni edhe këtu me kontributin tuaj në klubin futbolistik, pra FC Rosengort. Neve na intereson na tregoni pak si erdhi që ju të shpërnguleni nga vendlindja dhe të vini të jetoni në Suedi. Po, pikë pari është fillimi im që unë e kam lënë vendin tonë, atje vendlindjen, ka qenë në vitin 1997, ku për herë të parë kam ardhë këtu, me iniciativën e Artim Shaqirit, edhe Zoran Jovanovski që ka lujtë në Helsingborg, po ashtu gjalosh i Tetovës, i fshatit Rataj, edhe Artim Shaqiri që ka lujtë në Halmstad. Kanë qenë iniciativa atinve dhe dëshira atinve ka qenë që të marrin edhe mu këtu, edhe kam lujtë në disa klube këtu në ligat e para, për shembol si FC Sundsvall, Buden Beko, Lule Esko, FC Luleo, e disa klube që kam arrit shumë edhe këtu, shumë si lojtar kam qenë shumë i knaqët me punën dhe me kontributin tim që kam bërë. Dhe cilë është roli juaj sot këtu në FC Rosengort? Tash jam trener këtu i grup moshave të reja, 15, 16, 17 dhe 18, edhe 19 po ashtu, që luaj në ligën e junior Allsvenska i thujnë to, në ligën e partë Suedis, gjindemi mirë, kemi sukses, tash për tash, gjelmoshat po ndëgjojnë, po janë të knaqët me punën dhe kontributin tim që e bëj, edhe gjindemi momentalisht në vendin e partë tabelës, edhe mendoj se këtë vit do të afitojmë sezonin 2012. Shpresojmë edhe ne, por do të na intereson të pakës çka ky vend mban mend nga hapat e parë të Zlatan Ibrahimovićit. Ky klubi është ish klubi i Zlatan Ibrahimovićit, ku që sponsoron vetë Zlatani te ky klub, është i sponsor, ku ka afër 3000 talent, si quhet Zlatan Kamp, talentat e FC Rosengordit gjithë Suedis, sponsoron vet Zlatani, ku është vet është në hapat e parë ku ai vet i ka lujt në këtë fush ku gjindim edhe ne. Edhe krejt e dim se kush është Zlatani edhe ku ka mri edhe ka shumë talenta edhe shumë mendoj se shumë Zlatana dhe dalen për këti vendit. Dhe ju keni takuar Zlatani personalisht? Unë e kom takuar Zlatani personalisht, një njeri thjesht, një njeri komunikushëm, shumë letë bisedysh, edhe bile shumë dikush i thot nuk e pa mundshmë që me Zlatanin bisedysh mirë, po është shumë letë me profesionalist, është shumë letë bisedysh edhe të vinsh në kontakt me ta edhe të bisedysh. Tani kohës së fundit kemi edhe ne thuaj se
lojtarë që janë bërë si të njohur si Zlatani, të themi është Xherdan Shaqiri, Granit Xhaka, Lorik Cana janë lojtarë të shkëlqyeshëm. Do të dalim të ata pak më vonë, mirë po në interesonte pak sportistët shqiptarë këtu në Suedi, futbolistët e rinj, si i shihni ju ata? Ka talenta? Talenta ka jashtë mase, edhe po ashtu kanë tregu vetën dhe në mall me FF, ku njëri prej tyre është i shitur në Itali, në lun Udinese, më duket, nuk jam i sigur se në cilin klub lun, edhe Recepi është po ashtu, është talenti, talenta ka shumë jashtë mase, mirë po duhet me punu, duhet me ndihmu faktikisht talentave tonë shqiptarë, duhet me ju ndihmu, duhet me ardhë një, për shembol një si une dhe si bashkë që jena, që të ndihmojmë talentave që dalin, që të arrin qëllimit, dalin në Evropë dhe të tregojmë Evropës se ne nuk jena ajo që mendon Evropa, po jena ne qërë njerëzi, jena të njerëzit punës, jena mikpritsa edhe e dim të vlerësim punën. Dhe në përmjet futbolit mund të arrim shumë më shumë? Shumë më shumë, po. Futbolit është një ambasador i vërtet. Dhe ku i shikni lojtarët që i përmenda më herët, Xhakën, Shaqirin, Lorik Canën, ku i shikni pas disa viteve? Unë jam një knatësi shumë se po që kanë arrit qëllimin aty ku e kanë pas edhe ku e kanë edhe vendin, edhe ju është dëshiroj shumë suksese krejtë shqiptaria, jo se vetëm ne ju si gazetare dhe ne si tash si udhëheqës të futbolit, njëm knatësi dhe do të arrim shumë, edhe ju dëshiroj shumë suksese dhe shumë një knatësi për ato gjelmosha që janë momentalisht tash në, po marë parasish, mos e këtë kuptojmë gjërat, se një gjanë ka, nuk pa marë parasish shqiptari kudo që lunë, mos e marim si në mënirë negative, po ta marim si në mënirë pozitive dhe ta njim knatësi që ajë lunë, edhe kur të thrasin ati se thiret Hasani ose Hiseni, qifët se knatësi është jash zakonisht e madhe në gjdo aspekt. Në thot arritje për shqiptarët? Për shqiptarët e kam, arritë në gjithë aspektin, po. Dhe për pare se të ndajemi nga ju zoti Sadiku, a do të ndregoni ju do një rast që nga këto 35 vite karierë në futbol, do një rast që ju kalon shumë bresa, që nuk e haroni asë një herë? Ka pas një rast Crvena Zvezda e Beogradit, kër e murë shampionin me Marseille, krejt e dim me penaltia që me Marseille, fitoj me penalti, mas di tre ditve u këthi në Shkup, ku lujti ndeshje me kundër Vardarit, u zgjodha lojtar ndeshje, që 90 minuta, Gajush Sadiku, 90 minuta janë dukë si 180 minuta nuk pandal hiq, edhe në fund u vlerësu edhe e tregoj vetën edhe publiku e vlerësuj, e tregoj atë vetën edhe djenin, edhe më zgjodhen lojtarë ndeshje, ata se sarohet kur, edhe goli kunder Foxhës prej 35 metre, në gjyqit lirë, edhe Perugjës në Itali, po ashtu 35 metre. Ato jonë momente që sarohen kur. Edhe mendoj se ishala i dëshiroj sukses gjdo kondi, edhe do të një gjdo kusht prej kombi ton që i bon ato gjojat njëtat, do të arri knasësi edhe i dëshiroj shumë sukses gjdo kuj. Ju faleminderit shumë që ndajtët këto qaste me ne, po ashtu një kënaqësi edhe për mua personalisht që zhveri ju kam parë në fushën e futbolit, mirë po asnjerë nuk kam patër mundësi që të bashkëbisedoj me ju, edhe pse vim nga i njëti rreth, edhe njëherë suksese me klubin këtu FC Rosengard dhe shpresoj se do të keni edhe më shumë suksese, duke marë parasysh gjitha sukseset tuaja dhe ambicjet që keni dhe po ashtu edhe mënyrën organizative dhe disiplinën që keni për punë. Gajur Sadiku aqë shumë është respektuar në FC Rosengard, sa që qelcat ishin dhënë dhe stadiumi ishte në dispozicion të ti. Ne undalëm pak që të shohim edhe një të ri të talentuar të cilin e ka sill nga Zvicra, të shohim se çka në fakt ushtron dhe cila qanë planet e ardhshme për të.
Ćao. Što, bravo. Četiri da česiš. Što? Ne puti. Ky portier i talentuar, emri të cilit është Enes Azizi, është për ndryshe portier në klubin futbolistik Lausanne të Zvicrës, por ai kohë më parë ka qenë edhe në Paris Saint-Germain, në Paris, ku edhe ka kaluar një test të rëndësishëm për më vonë të bëhet edhe pjesë e këtij klubi. Për momentin atë e ka sjell në FC Rosengård vet Gajur Sadiku, i cili po ashtu shpreson që ai të mbrojë ngjyrat e këtij klubit, jo vetëm se është shumë i talentuar, por kuptohet mbi të gjitha edhe pse është portier me një konstruksion shumë të mirë të trupit, 1.92 cm gjatë dhe 80 kg peshë. I njëjti është po ashtu edhe portier tash e sa vite, thuajse nga fëmiria ka filluar të merret me këtë sport. Në gjali gjindet këtu ka ushtru me ne, edhe jam një knarësi shumë dhe punës që ka tregu punë jashmase, shumë talent i zgjuar. Edhe mendoj se nuk është vetëm Enesi, po ka edhe shumë tjerë që duhet me ndihmu, pa marrë parasysh a është Gajur Sadiku ose dikush tjetër. Edhe mendoj se para diave ka qenë në Paris Saint-Germain, ka qenë në provë ku e ka kalu testin, janë të knaqët Paris Saint-Germaini. Këtu kom kontaktu mas ardhjes e nesit këtu në Malme, kom kontaktu dhe kom dhonë DVD-in e incizimet e nesit, tek Malme e Fefi dhe Helsingborgi, dhe po ashtu presim përgjigje prej atyre, që të ofrojnë ofertë, dhe mendoj se këti lloj talenti duhet me ju ndihmu, pa marrë parasysh a është Enesi a kush është, duhet me ndihmu. Jashtë mase duhet me punu për me ndihmu, po sasherisht njerëzve tonë se e dim se kanë mungese dhe duhet dikush t'ju ndihmojë. Do të thotë shumë gjëra janë lënë që në mënyrë individuale të bëhen, po, jo në mënyrë kolektive, thuj se asgjë nuk bëhet sa i përket futbolistëve të rinj shqiptar. Po, individuale duhet ende punë, asnjëherë nuk duhet vetveten me fut në asnjë si lloj që u kri puna, nuk u kri asgjë, por duhet ende ala. Edhe me qenë në atë formën më të lartë, duhet me i thonë vetë vetës, jo, ala duhet edhe gjithmonë duhet me prunë vetën, se duhet ala edhe disiplinë duhet me pas ndaj punës vete edhe ku gjindet, ku do që gjindet. Dhe atërë të shkojmë të takojmë Enesin dhe të shkojmë se çka ai në fakt ka të thotë saj përket ardhjes të ti këtu në Malmë në FC Rosengård. Fillimisht mirëdita dhe mirëseherë në programet tona. Si ngjeni këtu në Malmë? Mirë, shumë mirë. Kam ardhë me ushtru ka pak. Shumë më ka pëlqyer shumë këtu, këtë vendi. Në qashtu. Dhe si janë shpresat tuaja? Unë besoj që kam potencial shumë. Po veç që tash më duhet një klub me punu, ala me punu. Veç që më duhet puna, veç që të. Më herët na tregoi edhe zoti Sadiku, i cili kryekput merret me ju këtyre ditëve, që për nga lartësia jeni 1.92 cm gjatë dhe peshoni diku rreth 80 kg, që është një konstruksion i bukur për një portier. Sa serviteni ju gjatë javës? Sa mund na tregoni pak? Unë ushtroj shumë javës, kam shumë disiplinë. Grem për ditë 6 në mëngjes, shkoj nga i pak, ka parkët këshu, në mos direk e ushtiri me futbol, veç me sport mirëm, qatë e kom. Dhe nga Zvicra, Franca dhe këtu në Suedi, si e shikni dalimin dhe ku do të dëshironit më shumë të jeni? Ka disa dalime në futbol që lujnë, për shembul në Zvicra ma fizikë. France, unë jam kënë Paris, hakatin me bo pak si Barcelona atje. Edhe këtu në Suedi, ma fiziko.
po po m'pëlqen krejt. Unë nuk miro me lojat, nuk më intereson a lum si Barcelona, si a loj fizike, më më intereson vetëm me mbrojt gollat. Edhe do të thotë sa më profesional që jeni në fushën sportive. Po. E po mirë, ku e shihni veten ju një ditë? Porqeri kombëtarës shqiptare apo diku tjetër? Këtyre ditëve shumë folet për kush për këtë do luaj. Po. Inshallah kam qef me lutë për ekipin kombëtare Shqipëris. Për më para me gjithë një klub profesional në tash, që e më intereson më para. Më mrapa kam me këshirë për atë ekipin kombëtare. Jeni ju i mendimit se zakonisht porqerët shumë vite qëndrojnë në fushën sportive. Po. Zoti Sadiku ka qëndruar dhe si futbolist shumë vite, mirë po porqerët zakonisht jetojnë apo qëndrojnë më gjatë në fushën sportive. Mendoni ju të mirë një gjatë kohë me këtë sport? Inshallah nëse bëj punë këtë futbolin, inshallah kom me bo gatë. E për mi në dëshrem shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Dhe Zoti Sadiku, ju një vlerësim po të jepnit Enesit, cili do të ishte ai vlerësimi? Unë mendoj se Enesi ka pas mungesa që të ndihmojë dikush, edhe mendoj se kam prunë në atë përfundim, kam qenë, edhe kam qenë i kom bisedu me prindin e tina, që Enesi të vinë këtu edhe të përcjeli pikësparin dhe klubet në një klub, që të marë të jesi angazhum, edhe pas taj kam oferta prej biseda me reprezentacionin e Shqipërisë pra ashtu të Maqedonisë, ku unë 19 e Maqedonisë është veç e interesume, edhe mendoj se do t'ja arrim qëllimit edhe këtë tip lojtari do t'ashtim edhe do t'i ndimojmë sa ka mundësi nga ana jonë, bashkë me ju si gazetar. Faleminderit, por desha që pyes, zakonisht ne kemi patë shumë futbolistë mirë, por qërë nuk kemi dëgjuar për qërë të mirë, me e shihni ju mungesën të shqiptare se pak për qërë ka të mirë, apo qka është puna në këtë drejtim? Po, pak punohet edhe mas shumica e kombit shqiptar mas shumë t'i largohen për tjerave se gjithmonë e kina pas si mahi edhe shti shprehi se du për tjerin, nuk duhet për tjerë, duhet lujt dhe një rol tjetër, mirë po. Po shifët se edhe talenta për tjera ka, edhe si që është Enesi, edhe mendoj se do të mrije, ki gjallosh do të mrije shumë edhe një dit do të njim këna si kret. Edhe ju si gazetare, edhe une si trener, edhe si që i ndimoj këti, do të presim edhe do të shojmë, do të me pas me qeni i gachëm për gjdo gjonë. E për mirë, atëherë ju dëshurim sukseset të dyve, sidomos ju e Zoti Sadiku për këtë mision të shkëlqyeshëm që keni marë, këtë iniciativ të shkëlqyeshme, po ashtu edhe porqerit, Enesit, dëshurim shumë suksese dhe shpresojmë që nitit të shohim në ekipet më të mira edhe në kombëtaren si që është edhe dëshira e ti. Pikëspari, ju falenderoj juve shumë për prindin që ka kontribu për këtë gjallin dhe duhet mos ja keq kuptojmë prindit kretë në mënirën negative, po duhet të kuptojmë edhe ato që është ka pas mundësi aj, si mbas mundësi sprintit, mirë po duhet jenë atë knaqët se kena në potenciale, kena në trenera që kanë me indimu e Enesit edhe kësi loj talenti si Enesi që janë. Falimderit më para ga Juri që më ka marrë këtu përgjësi, edhe ju falimderit juve që keni marrë ko, edhe që keni adhër këtu. Saj përket Zoti Sadiku, sigurisht se është një ide shkëlqyeshme se ka edhe të tillë për shembull që nuk do të donin të merrin obligime në shoqëritë që jetojmë, që njerëzit janë të obliguar, kanë shumë obligime, por ai do të thotë për të mirën e sportit, për të mirën e kombit, do të bëje diçka në këtë rastin konkret edhe me ju. Për çfarë, falenderoj shumë se se bën çdo kush këtë. E për sukses edhe njerë të dyve dhe Zoti Sadiku, ne po ashtu kemi një porosit të kjo kur të keni talenta të rritë, na tregoni që të vim t'i gjyrojmë për sëri, është në dobi të opinionit, është edhe në dobi të gjithë shqiptarve që të prezentojmë sa më shumë talenta shqiptar në për botë, ku të që janë, sidomos në vendet skandinave ku ndoshta për nga pagesa nuk është ideale, mirë po për të krijuar emër të mirë dhe për të bërë një transfer të mirë diku tjetër, Skandinavia është me të vërtet një vend ideal për të luajtur futboll. Nuk e di a keni ju edhe këtë
mendim si sportist? Po, e vërtet, është një shkallë që Suedia, për shembull, po sërish edhe Danimarka, vendet skandinave, është një shkallë që mundet edhe më të tjetë që arrije qëllimit edhe ta tregojë cilësinë e vet. Klubet daneze edhe klubet suedeze kanë kontrata me klubet italiane, angleze, edhe mendoj se shkalla e matutjeshme do t'je se ndo një klubi në Itali ose në Angli. Edhe të ta shofim se si do t'je se po shpresin ndo një klub që krejt e kina nërmente dhe një klub me renome edhe me famë. Inshallah, dhash zoti, ati arim qëllimit. Faleminderit shumë edhe njerë të dyve suksese, shumë suksese. Faleminderit gjithashtu. Për talentin e Enes Hazizit dëshmon më së miri edhe ky gjyrim i bërë nga baba i ti që përfshin momente interesante nga disa ndeshje dhe stërvitje në Lozanë të Zvicrës.
Dhe këtu përfundon kjo vizita jonë në bërë Malmos dhe Gajur Sadikut dhe Enes Azizit. Këtë vizit nuk do të mbajmë men vetëm si një vizit në të cilën bashkëbiseduam me dy sportistë të mëdhenjë, por do të mbajmë men edhe për mikpriqen nga në vetë Gajur Sadikut. Shpresojmë në të armen, do të kemi edhe më shumë xhirime, edhe më shumë talenta të ri për t'i ofruar opinionit shqiptar, po pse jo, edhe të tjerëve të cilët janë të interesuar për talentat tanë.
pendoli il tricolore sulle tue torri al rombo del calor. Naviga o cora sata, benigna il vento e dolce la sacra. Rjev, shqep, jetoj këtu me besë, me tradit e bajrak, me kanon e me leq, me fis e me qak. Ku dhe guri është i amel, ku dhe veni ka tal, dhe ku njët pusht, ku në konak, linë jall, dhe ku shtrot sotra, fillon zetë votra, ku pika më e top, me morale nërë është motra. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Edhe shdo që liz, jo shpendi me vitrena dhe një vekum. Të nësarë tu i gjenë, mës të folim për vese. Edhe guri këtu vjenë, vjetërsina e gurina. Male pjot me barot, dhete brenget. Fushat e ujitu na me ljotë, me fjestik e fise. Me lahut të qifteli, me një emot të madhe të shajt Shqipni. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Unë është qo ku që zi, jetoj vdes ku që zi, marë frim ku që zi, besoj ku që zi, jetoj ku konga. Japës si kushtim, si në fush betej, si një lindje e varem. Ku qipolja ujet, ingull thojt në tok. Ku fjalla ka peshe, nuk matët me ok. Ku vijat e dorës, thonë njëjtin tregim. Ku rudhat dhe valë, qasë, për mundim. Flas ku që zi, godas ku që zi, unë dëgjoj ku që zi, shënoj ku që zi. Një dashni me blonë, për këtë fis e këtë farë. Pra zemra jeme, I'm proud to be shqiptar. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Ta duam dhe ta qmojmë zërin e Kosovë. Marë frym, shqep, shok ku që zi, gjokum, rjev, shqep. Jetoj këtu me besë, me tradit e bajrak. Me kanon e me leq, me fis e me qak. Ku dhe guri është i amel, ku dhe veni ka tal, dhe ku njët pusht, ku në konak, linë jall, dhe ku shtrot sotra, fillon zet votra, ku pika më e top. Me morale nërë është motra. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Edhe shdo që liz, jo shpendi me vitrena dhe një vekum. Të nësarë tu i gjenë, mës të folim për vese. Edhe guri këtu vjenë, vjetërsina e gurina. Male pjot me barot, dhete brenget. Fushat e ujitu na me ljotë, me fjestik e fise. Me lahut të qifteli, me një emot të madhe të shajt Shqipni. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania. Kima era pra, for a flag I da, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest. Këtë se bit in Albania.
që zi, jetoj vdes ku që zi, marë frim ku që zi, besoj ku që zi, jetoj ku konga, japë si ku shtem, si në fush betej, si një linje e varem, ku shqipolja ujet, ingull thojt në tok, ku fjalla ka peshe nuk matët me ok, ku vijat e dorës thonë njëjtin të regim, ku rruvat dhe valë qasë për mundim. Flas ku që zi, godas ku që zi, unë dë gjoj ku që zi, shënoj ku që zi, një dashni më blon, për këtë fis e këtë farë, pra zemra jeme, e në prav të bishë shqiptarë. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Kum rjev, shqip, jetoj këtu me bes, me tradit e bajrak, me kanon e me leq, me fis e me qak. Ku dhe guri është i amel, ku dhe veni, ka tjall dhe ku njët push, ku në konak, linë jall dhe ku shtrot qotra, fillon zet votra, ku pika më e top, me morale nërë është motra. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Edhe shtë qeliz, jo, shpendi me vitrena dhe një vekum. Të nësarë tu i gjenë, mos të folim për vese. Edhe guri këtu vjenë, vjetërsina e gurina. Male pjot me barot, dit e brengdit. Fushat e ujituna me lotë, me fistik e fise. Me lahut të qifteli, me një emot të madhe të shajt, Shqipni. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Unë është qo ku që zi, jetoj vdes ku që zi, marë frim ku që zi, besoj ku që zi, jetoj ku konga, japë si ku shtem, si në fush betej, si një linje e varem, ku shqipolja ujet, ingull thojt në tok, ku fjalla ka peshe nuk matët me ok, ku vijat e dorës thonë njëjtin të regim, ku rruvat dhe valë qasë për mundim. Flas ku që zi, godas ku që zi, unë dë gjoj ku që zi, shënoj ku që zi, një dashni më blon, për këtë fis e këtë farë, pra zemra jeme, e në prav të bishë shqiptarë. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania. Keep my head up high, for the flag I die, I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, këtë se bi in Albania.